Deputeti i Partisë Demokratike Belind Kolliçi në një reagim në rrjetet sociale shprehet se fjalimi i kësaj të shtunë të kryeministrit Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar dëshmoi rënimin e tij. Kolliçi shkruan se Rama ishte i vërtet vetëm kur sipas tij tha se propaganda e tij ka rënë. Lidhur pas drekut, po ania jote ka futur ujë, fundi dihet. Fjalimi i gjatë dhe mediokër i Edi Ramës dëshmoi rënimin e tij. Vetëm të pranishmit në sallë që janë pjesë dhe kanë përgjegjësi në korrupsionin dhe arrogancën 13-vjeçare mund të ndihen të frymëzuar nga një thjerrje e pafunde dëlirit me një fabul të dal boje. Vetëm në një moment ishte i vërtet, kur pranoi se tani me propaganda e tij ka rënë dhe Edi Rama pa propagandën është një higjë, shtyn ditët, shkruajti Kolliçi. Më tej shprehet se kryeministri tha se nuk do ta dëgjoj popullin që i kërkon ndërheqjen, por sipas deputetit kjo qeveri do të prek shumë shpejt fundin. Protestuesit të revolta e popullit, të rinjtë të reja që mbushën sheshin me pankartat e tyre modeste të shkruara me dorë, hodhën në tokë industrinë gjigande e shumë të kushtueshme të kryeministrit, atë të deformimit, bojatisjes së realitetit dhe censurën njëkohësisht. Tani që propaganda vdiq dhe Edi Rama e pranoi, ngelet realiteti dhe bilanca e punëve. Dhe realiteti dhe bilanci i punëve flet për korrupsion e dështim, ndaj sheshet janë plot dhe do mbushën dhe më shumë. Ai me bashkëpunëtorët e tij kanë qenë prej 13 vitesh skena që ka kënduar në veshët e qytetarëve, duke u paraqitur atyre një Shqipëri që nuk ishte. Qytetarët kanë vendosur ta refuzojnë atë ninull, kanë hapur veshët dhe syt, dhe Rama ju betua se nuk do ta dëgjojë popullin që kërkon ndërheqjen e tij, por në fakt ania e rilindjes po futujnë ngado. Ai thjesht do të prek fundin bashkë me ditarët e tij shumë shpejt. Dallga e madhe është aty dhe do të jetë në bulevard më fort se kurrë, shkruajti Kolliçi.